Bashkia e pustecit e njohur më parë si Liqena, se cila ndodhet në Shqipërinë lindore, është më e vogla dhe më e varfra në vendin tonë. E ndodhur në bregun jug perëndimor të Liqenit të Prespës, ajo është shtëpia e shumicës së minoritetit Maqedonas në Shqipëri. Kjo zonë po shkon drejt falimentimit, ndërsa kërkesat janë në rritje që nga mungesa e ujit, administrimi i mbeturinave dhe zhvillimi i turizmit që po shuhet nga dita në ditë. Bashkia e pustecit me një potencial natyror të adhurueshëm, me peizazhe fantastike, duket se asnjëherë nuk e ka parë lulëzimin e saj, pavarësisht se ka një vijë liqenore të mrekullueshme. Banorët e kësaj zone i takojnë minoritetit Maqedonas dhe pjesa më e madhe e të rinjve janë larguar. Të vetmit që kanë mbetur në 9 fshatrat e kësaj bashkie janë mosha e tretë, të cilët jetojnë në kushte mbijetese. Ndërkohë kultivimi i çajit në këtë zonë ka qenë ndër aktivitetet që zhvillohej më së shumti. Çmimi i papërfillshëm i çajit në vitet e fundit ka bërë që një pjesë e tyre ta shkulin. Prej sa vitesh jeni banore e Lajthisë? Unë që ku jam ato kam 26 vjet. Cilat janë problematikat që vështirësojnë jetën tuaj? Jetën tonë, vështirësojnë, ca mund të them unë këtu tani se ca vështirësojnë? Një në ratë parë është papunësia që është absolute. Këtu janë në neve, voto sa të duash. Këtu, po flasë për zonën tonë këtu, për në bashkinë tonë këtu, voto sa të duash. Bashkia është e blokuar nga biznesmenat dhe afaristat. Kuse, njerëzit që s'kan bukë të anë, rinë më njanë. Unë për vetën time, në shpinë time jam veti katë. Unë vetë jam e smu, kuroj me ilaqe. Menja dhe një comë di me ekonomike dhe atë ma oqë, këta një kam gjellu,
nu më shqetë të fatit. Kërkoj pun nuk më je bashkja, kam rendu, kemi rendu sa të duash edhe shkot, absolute. Kun në bashkja janë vën gjithë njërzit e kryetarin dhe punu, edhe njërzit e ati në kryetarit tjetë kanë përgjësuat gjithë njërzit e tyre në punu, kërkoj pun nuk në japim, mu i rinë në shpi pa pun, se jam unë e smu, edhe jemi më ditalit, nuk dim se nga t'jam bajmë, nga bëjësia nuk më marim asgjefare. Si pas tyre, çaj i vite më parë ka qënë 1.000 lek për kilogram, ndërko që ra në 500 lek dhe vitin e fundit, çmimi ka shkuar në 50 lek, mundi dhe djersa e tyre nuk u vlerësua, ndërsa malli mbeti stok. Si shuar një sa vjetë qeni edhe... 70 vjetë. Si shuar? Në mësotiri. Për sa i përket jetesë, sa i vështirë është për ju? Në për të thashun, në pensionin kemi të vogël, me copë. Bujësi që kemi edhe të posrashin, edhe në mëshirë të fatit jemi. Shoj që sot keni lëshuar baktit? Ne, me baktit me radhën. Nga një lopë nga dy kemi. Me radhë shkoj. Nuk kemi tufën tonë. 30-20 copë janë, po nuk i kemi tonë. Me radhë shkoj. Përsa i përket bujësis, me qëfar mere një kryesisht? Po, mbjellim grurë, miser. Çaj kishim, shkullëm, nuk kemi të shimë. Po pse e shkullët çaj? Po 500 lega shkon të kilja, vjetë, par vjetë. S'kishim liberdia, nuk imbulonim do të thasë penzime, razje. Po vide më parë, si ka ishën shmimi çajt? Shmimi çajt ka qenë 5.000 lega, 500 lega të reja, 5.000 lega, 4.000 lega të re, të vjetra, besoj, 400 lega të reja. Ndërkohë tani? Ka shkuar 500 lek të vjetra? Të vjetra 500 lek. Ska le vërdi. E shkullëm si vjetë e shkullëm. Mungesa e ujit të pishëm dhe infrastruktura janë problematikat që ua vështirësojnë më së shumë të jetën banorve të kësaj zone. Ndërkohë që shqetësim tjetër vijon të mbetet prej vitesh, mungesa e qendrës shëndetësore dhe një farmaci. Tu nuk ka një infrastruktur për turizëm. Nuk e di nga kush. Ska një plajë publik si kudo, të ketë një plajë publik të rregulluar, të ketë çdo gjë, këtu nuk ekziston. Këtu ka vetëm kallëmishe, prandaj edhe njerëzit janë larguar totalisht. Përsa i përket turistëve, si kanë qënë këtë sezon turistik? Sezon turistik vine vetëm për një drekë dhe kaq. Nuk ka, do më dhënë... Janë ditorë, jo se mund të vinë të rikalojnë. Rikalojnë të flenë, basi këtu nuk ka kushtë që të flenën, që të argëtojnë, prandaj vetëm ditorë. Po kryesoria është infrastrukturë do të rregulluar nga ana e parku kombëtar ose nga që investojnë në gjëra të tjera, duhet ta kapim këtë pikë kryesore të turizmit. Prej sa vitesh jeni duke operuar në këtë biznes? Po këtu kemi 15 vjet. Në këto 15 vite nuk është si vjet nuk ka kishë ka asnjë ndryshim, po s'ka si vjet është pika më pika zero për turizëm, nuk vini njerëz as nga fshatrat të që vinë. Ka thënë që do bëjmë rregullimin, pastrimin e kallëmishëve, po deri më sot nuk ka bërë asgjë. Sidomos ne që jemi pensionista, shtyje të shtym. Të rinë të kanikur? Me të rinë të kanikur, që të kanikur e ta se do bëhesh e luftë, do bëhesh e se. Padrejtësia të qënë në punë jo, këtë në traktori të paguajmë në dhe që të vëti në 15.000 leka. Po do mbjellun, bea grurë kam unë pe 4 vjetë e 5. Nuk e jeni shqitur? Nuk merë njeri. Rëki kam unë që thua ti nuk e merë njeri. Ska tregë. Turizmi ka qënë kryefjala e çdo partije në këtë zonë në zgjedhjet elektorale, por turizmi në këtë vend nuk është zhvilluar asnjëherë. Mungesa infrastrukturës, por edhe mos investimi në vijën liqenore, cila ka kallëmishte dhe nuk ka vende publika apo private, ka stepur turistët. Lokalet e pakta në këtë zonë janë drejt falimentimit dhe është mëkat që kjo perle ndodhur në juglindje të Shqipërisë, duket se është lënë e fundosur pas një investim.